Kryetari i gjykatës së lartë Sokol Sadushi i bëri një radiografi thuajse reale kolapsit në të cilën gjendet gjyqësori shqiptar pas miratimit të reformës në drejtësi. Në një takim të zeruar të gjyqtarëve të zhvilluar në kuadër të 10 maj, ditës së drejtësisë, Sadushi foli për herë të parë me terma ngarkesë dosjes gjyqësore pranë kolapsit, mungesa të theksuara gjyqtarësh, godina të amortizuara me hapësira të kufizuara e të tjerë. Të gjitha janë të vërteta, madje edhe të tjera që nuk përmendi kreu i gjykatës së lartë, siç është një element që godet drejt për drejt qytetarët, vonesat jashtë çdo lloj logjike për shqyrtimin e dosjeve gjyqësore. Megjithëse kritikat e Sadushit janë të sakta, të thëna prej tij më së paku janë hipokrizi dhe pas tyre duket se fshihet një plan djallëzor politik i majorancës për të forcuar gjithnjë më shumë kontrollin e saj mbi drejtësinë. Sadushi kritik i 10 majit nuk gjan fare me atë të fund vitit 2023, kur në takimin përmbylljes vjetor fliste me superlativa për uljen e stokut të dosjeve në gjykatën e lartë, zhvillimet pozitive me stafin administrativ dhe standardizimin e praktikën gjyqësore. Sokol Sadushi e ka detyrim të flasë mirë për drejtsinë e re.